Bora Zemani ka kushtuar pak ndjekësve të saj të shumë në Instagram duke ju përgjigjur pyetjeve të tyre. Një nga fansat e ka pyetur Borën në lidhje me operacionet plastike. Kjo është një temë që jo pak herë ka përfshirë Borën, ndërkohë që kjo e fundit nuk ka hezituar të jap një përgjigje ndjekësit të saj. Të vetmet operacione që kanë bërë në jetë ka qenë lindja e arborit dhe heqja e apandesitit. U përgjigj shkurt Bora Zemani. Ndërsa më herët sërish e pyetur nga fansat Bora dhe Donardi lanë të kuptoi se së shpejti do të kenë një projekt të përbashkët për ata të dy.